Io spero veramente di sì. Nga shkodra ambasadori italis në Shqipëri Fabrizio Bucci ka folur me nota pozitive sa i takon integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Në një intervistë për mediat, ambasadori italian deklaroi se Europa duhet të shohë drejt vendeve të Ballkanit, pasi pa vendet e Ballkanit nuk ka një Europë të bashkuar. Io spero veramente di sì. Un mendoj se po. Siç e dini, Këshilli i Evropës ka dhënë dritën jeshile për çeljen e negociatave të Shqipërisë me BE-n. Unë shpresoj se deri në fund të këtij viti të ketë një çelje të këtyre negociatave, sepse kjo luftë që po vijon prej disa muajsh në Ukrainë dhe ka sjellë mijëra viktima, na ka dhënë një leksion shumë të mirë. Bota ka ndryshuar nga lufta. Sot ka dy botë, një para 24 shkurtit dhe një tjetër pas 24 shkurtit. Është rëndësishme që Evropa ta kuptojë që kemi një realitet të ri, që ne nuk e donim, por po e jetojmë dhe Evropa duhet të hapë sa më shpejt negociatat me Shqipërinë, në mënyrë që të japë një qartësi për këtë zonë, për Ballkanin, për këto 6 vende që janë pjesë e Evropës, dhe Evropa duhet të jetë në lartësi në duhur. E aprire finalmente negociati. Sa i takon hapave që duhet të ndjekë Shqipëria, ambasadori italian u shpreh se shteti shqiptar ka bërë progres në rekomandimet e kërkuara, por nëse negociata çelen, atëherë duhet të përshpejtohen hapat për reformën e drejtësi dhe kundër krimit të organizuar. Beh, una cosa importante da dire che quando inizieranno i negoziati. Kur të nisin negociatat, duhet të përshpejtojmë disa reforma. Kur hapen negociatat, hapet rruga për dialog, për politikën, për Komisionin Evropian dhe Shqipërinë. Janë reforma në drejtësi, reforma kundër krimit të organizuar dhe një sër reformash që janë të hapura dhe Italia ka qenë dhe do të jetë në krah të Shqipërisë në çdo rast. Dobbiamo lavorare insieme per raggiungere questi importanti obiettivi. Italia është një nga vendet që kanë mbështetur Shqipërinë në procesin e integrimit të Bashkimit Evropian dhe pret çeljen e negociatave gjatë këtij viti. Ambasadori Bucci ishte prezent në Shkodër gjatë aktiviteteve që janë mbajtur në kuadër të javës italiane.